Vjem të mbetemi me Gjeniun e Madh, por këtë herë për të zbuluar prapaskena dhe asaj se çfarë ndodhi mbrëmjen e kaluar. Gazetarja Kejli Doda na sjell këtë material. Përshëndetje të gjithëve, jeni me mua Kejlin. Ndodhemi në prapaskenat e Gjeniut të Madh. Kjo është puntata e fundit për prezantimin e konkurrentëve, prandaj do të zbulojmë pak më shumë nga emocionet e tyre dhe si e përjetuan këtë skenë kaq magjike. Ndiqeni. Jam këtu me Ardianën, konkurrentën tjetër. Ardiana, përshëndetje. Përshëndetje. Si shkoi performanca? Super, ishte një kënaqësi, emocione. E kam shijuar pafund. Emocionet që të jep skena live është një magji, magji e vërtet. E kishit menduar ndonjëherë që do merrni pjesë në një skenë kaq të madhe? Është një ëndër nesërtar për ju kjo experience? Po nuk e kisha menduar, por fal djalit tim. Ai ishte shtysa kryesore që unë vendosa të marr pjesë në këtë edicion fantastik që krijon televizioni jon Vizion Plus. Si reagojnë familjarët kur e morën vesh që ju do ishit pjesë e Gjeniut të Madh? U lumturuan nëse e dinë që mua më pëlqen skena dhe të kënduarit live. Kjo ishte arsyeja. Se pikërisht këtë zgjedhje kënga? Në ratë të parë është një amanet i babi tim, babi im ka 5 vite që ka ndruar jetë dhe thoshte kur do vijë ajo ditë të të ngjoj njëherë me valsin e lumturisë, se edhe natyra e zërit tim është e tillë. Më emocionove mua tani në këto momente, kështu që padyshim edhe publikun, e keni emocionuar shumë. Jam kënaqur vetë një herë dhe publiku ishte goxha pozitiv, e priti shumë bukur, jam lumturuar. Po konkurrentët e tjerë si ju dukan të fortë për zgjedhja e këngëve të tyre? Ka sëra fantastik, për zgjedhje shumë të bukura. Ne me konkurrentët e tjerë kemi lidhur miqësi që ta ja jep vetëm një aktivitet i tillë. Mendoni që kjo eksperiencë do ju vlejë në të ardhmen, do ju shërbej diku? Po le të jetë një fillim i mirë, një misje, një start. Jemi këtu me konkurrentin tjetër, përshëndetje Ana, si shkoi performanca, kishit emocione? Kisha shumë emocione, sepse kam 30 vjetë që pres këtë ditë dhe mora rastit të këndoj në këtë skenë kaq të madhe të Vizionit Plus, të Gjeniu Madh. Pra e kishit ëndër në sirtar? Kam pas një ëndër të madhe që kanë qenë në sirtar dhe për fat Vizioni Plus më nxori nga sirtari dhe më bëri realitet. Kishit menduar ndonjëherë që do merrit pjesë në një skenë kaq të madhe? Jo, nuk e kisha menduar, prandaj jam shumë emocionuar. Po pse pikërisht këtë këngë? Pse këtë zgjedhje? Sepse unë jam nga Korça dhe jam rritur me serenatat korçare. Të them një lule ti e bukur, kështu që është një nga serenatat e bukura të Korçës. Ja dedikoni dikujt apo thjesht zgjedhja e këngës? Ja dedikoj nusës time të djalit që e kam shumë të bukur. Si reaguan familjarët? Si reagoi nusja e djalit, djali kur morën vesh? E pritëm me shumë emocion, djali, nusja, kam dhe një nip të vogël edhe vllai. Janë shumë të lumtur dhe shumë të gëzuar që unë jam pjesëmarrëse e këtij aktiviteti kaq të madh si Gjeniu Madh. Jeni më shumë të këngët popullore, të serenata, të këngët e leta, ku e ndjeni më shumë veten? Më pëlqejnë të gjitha, po dhe këngët e leta i kam qef, sigurisht që këngët korçare, sepse jam rritur në Korçë, por dhe këngët popullore i kam shumë qef, më pëlqejnë. Konkurrentët e tjerë si u duken me këngët e tyre të fortë? Janë shumë të përgatitur të gjithë dhe më duket që e kemi shumë të vështirë kush ta marrë vendin e parë. Unë ju uroj sukses të gjithë pjesëmarrës. Doni që ta fitoni? Me thënë të drejtën nuk kam ardhur për fituar, kam ardhur të bëj qef në kuptimin që të jem e lumtur dhe të realizoj dëshirin që unë kam pas kaq shumë vite. Por sa lëm kam djeri, për në postë vrapo, duam një kabinë në telefonon.
gjë zotja jetë, si shkoj performanca, kishit emocione? Bukur, një andre cila u realizua, dhe të ndoshë me një band të tjilë është fatë dhe emocioni pa pak. Kjo është hera e parë për ju që mërë një pjesë në një skenë kaq të madhe? Kaq të madhe, po, është hera e parë, u bë realitet, dhe më thënë, Andra e fshehur në siltarë, kur i thamë. Unë kam këndu, unë vi nga i qytet i vogël, nga Poliçani, kam këndu aty në estradën, aty, plus në pasaj kaluam më prish sistemi, kaluam këngëtar dasmash, kur i thamë, një 30 vjeçar që kam këndu. Po kam gati 15 vjetë shkëputur. Nga një që kur dollën, në këpër asyshë, dasma të fillon të rraloheshin, dollën DJ-t, dhe të rrimisht, pasaj dhe mosha bënd vetën që shuqit. Jesë marja në këtë skenë ka që magjike, ishte vendimi juaj, apo dhe kënga gjithashtu, ju a sugjeroj dikush, apo e morët vetë këtë vendim? Sugjerimi i fëmijëve, e kupton, unë kam një djalë dhe dy vajza, pse mos marrësh pjesë dhe ti bali. Shko dhe ti realizo diçka të munguar, a kupton? Erë. I pos fillum pas ajo jo, kjo këngë, po kjo këngë dhe vendosëm këngën e Kozmadushit, domethënë nga gabina numër 3. Më që se jemi tek kënga, pse pikërisht këtë zgjedhje? Ja dedikoni dikujt? Apo jo? Jo, thjesht, a kupton? Thjesht jam fans i Kozmadushit. Dhe më përqenjë këngët e ti, kam kënduar dhe herët dhe më thamë, në rinin ti me kam kënduar këngët e ti dhe më thamë, dhe shumë, shumë, këtë vendasëm. Jeni më shumë të këngët e lejta, apo do zgjidhni dhe ato populore? Edhe populore kam. Konkurentët e tjerë, ju duken të fortë, si ju duken? Shumë të mirë dhe shumë të fortë. Letë fitoj mi mirë. Mendoni që do fitoni ju? Ja. De la sera. Jemi me konkurentin tjetër, ju gjeta përshëndetje, si shkoi performanca, kishit emocione? Pak, jam mësuar me skenat, me gjitha të kjo ishte një skene e madhe, e bukur, në troqi shumë, dhe këta artistët e mbëdhenjë. Orkestra ishte e shkërqyer, gjithë stafi, juria e të gjithë. Kam një kënaqësi shumë të madhe dhe mora kënaqësi të madhe. E kishit menuar ndë një herë që do mërë një pjesë në një skenë ka ishte madhe? Kam dalë, por këtë nuk e prisi. Faleminderit që më luftuar. Dhe unë do bëjtë pa mundur, edhe bëratë pa mundur. Ishte vendimi momentit, apo e kishit situash një ndër rësërtar? Jo, moment ishte. Nuk e di se si e thash fjallën po. Se unë këndoj gjithë gjornatë. Gjithë gjornatë këndoj, gjithë gjornë fund t'jave, që që jam rëngohë për shumë me këngën, po në këtë skeni jo të them të drejtë. Momentet spontane duket sikur janë më të bukura. Janë shumë të bukura, se dhe familjes i u kënaqën që unë dola. Si reaguan kur e morën vesh? Shqyqyr që dole. Më thanë dhe gjithë korqa. Gjithë korqa ishte, në më thënë, ju ndritën sytë që unë do dalë, ose që dola në këtë spektakl. Korqa pas ka shumë talente. Po, edhe sa ka të tjerë përveç me jetë. Po nuk dalin kanë turë. Kitara në korqë është si kur pinuj. Edhe ka nga një kosishtë. Ne jemi kurios të dim se pse pikërisht këtë zgjedhje kënga. Sepse nga të gjithë konkurentët është shumë e rallë që të zgjedhin një këngë të huaj dhe jo shqiptare. Unë këndoj shumë serenate. Unë kam më zmburem një sëndyq me gjeva irë. Dhe pse? Sepse më kam vetër kujtesa i filmi Serenat në Meksikë. Dhe më përshtatet pak zëri me artistet në madhe që luan të ati. Dhe e zgjova, e kisha, do me thërë në shpi, këndoheshe më për para se që të dilë një këtu. Këngë Meksikane, Italiane, Greke, Serenatat asë që diskutohen. Preferoni më shumë këngët shqiptare apo të huaja? Shqiptare dhe
kam serenatë të vyër korçare. Të vyër. Jeni më shumë tek ato të lehtat apo tek popullorët? Unë jam tek ata që kanë jetuar dashurinë, që kanë vuajtur për dashurinë dhe kanë shkruar për dashurinë. Mendoni që do fitoni? Nuk kam ardhur të konkuroj. Dua të këndoj. Jemi me konkurentin tjetër, Evelina. Përshëndetje, Evelina. Përshëndetje. Si shkoj? Kishit emociona? Pak, po. Si u duket? Mendoj normale që kemi dhe emocione. Në skenën janë ndjerë shumë mirë. Jam shumë e lumtur që marrë pjesë në këtë kompeticion kaq gjigant të Vizion Plusit. Ndje me fatë që jam pasi ka qenë një ëndër për mua për shumë kohë, kur kam qenë e vogël. Dhe them që mu bë realitet. Mendon që kjo ëndër do ju shërbej në të ardhmen ose të paktën kjo eksperiencë tek Gjeniu i Madh? Mendoj që do më shërbej, normal. Marrë është pjesë të Gjeniu i Madh dhe mos kesh pak famë. është mos e normale. Shpresoj do më të. Mendoj që po. Si reaguan familjarët kur e morën vesh që do merrni të pjesë në një skenë edhe festival kaq të madh? Vllain e kam larg këto momente, nuk është këtu dhe do kishte shumë dëshirë të më ndiqte, por nuk është në emigrim. Ishte shumë i lumtur që unë do marr pjesë. Veç kësaj un kam një djalë 16 vjeç. Ai ishte më i lumtur, ai ishte shtysa më e madhe që për mua që mami shko, ti e ke pas ëndër, pse jo? Mendoj që gjithë ju është plotësuar gjithëve dëshira që mua më shplotësuar këtë dëshirë. Do më thënë, jo, profesioni juaj është tjetër për tjetër nga kënga dhe këngën thjesht e keni një pasion? Unë jam avokate në profesion. Gjithë jetën kam ndërruar t'jem këngëtare, po duke qënë se jeta mori një rjetë tjetër, profesioni imi i parë është avokate. Po shpresoj që se jo t'a ushtroj dhe këngën në t'ardhme. Këtë këngë e zgjodhët vetë apo ishte sugjerim nga dikush? No, ishte zgjedhja ime. Më ka pëlqyer. Ka një dikujt? No, mendoj që ky problem është xhelozia ekziston te gjithë çiftet, kështu që mendoj që është e bukur. Dhe do të godasit gjithë faktet. Jeni më shumë te këngët e lehta apo tek ato popullore? Unë jam më shumë te kënga popullore, të paktën kështu e kam ndoshta edhe diksionin e zërit më shtën nga specialistët, unë kam kënduar kur kam qenë e vogël nëpër festivale. Po, edhe muzikën e lehtë më pëlqen. E këndoj. Po konkurentët e tjerë si u duken të fort edhe me zgjedhjet e tyre të këngëve? Jo, mendoj që jam shumë fort të gjithë. Të gjithë si kam dëgjuar se ne kemi pas shansin që të jemi java e tretë dhe kemi dëgjuar gjithë prezantimet dhe mendoj që janë të gjithë konkurentë shumë të fort. Dhe do ta kemi shumë të vështirë. Mendoj që ishte një zgjedhje e mirë për këngën si fillim? Ishte dëshira ime dhe mendoj që kam bërë zgjedhjen e duhur. Mendoni që do fitoni? Pse jo? Sytë të, sa jatë në sjellë behar, i shikoj dhe me të ndjer, dhe ju them se jam këtu, shëmbëllëm. Sytë të, qesha tje fytyra ime, sjellë një dalë plot me gëzime. Jemi këtu me Zotin Robert. Robert, përshëndetje, si shkoj performanta? Kishit emocione? Jo, se kam filluar qëtë e dvjesë këtë punën. Qënë klasë dytë, po. Si reaguan familjarët kur morën vesh që do ishit pjesë e Gjeniut të Madh? Fakti të regon janë aty. Janë këtë. Kanë ardhë të pestë. Këngën e zgjodhët vetë apo ishte sugjerim nga dikush? Jo, vetë. Se pikërisht këtë këngë, ja dedikoni dikujt? Jo, nostalgjin. E këndon dhe Frederiku Madh, Frederik Ndoci. Keni ndonjë nga juria të preferuar? Dy patriotë e mi, Shtefi me Endrin. Konkurentët e tjerë, si u duken? Shumë të mirë. Të fort. Mendoni se do fitoni? Nuk erdha për atë. As të fitoj, as të humbas. Ok,
Faleminderit, faleminderit, unë ju uroj shumë suksese. Faleminderit ty shumë. Është shumë mirë. Ashtu si çdo natë edhe këtë herë përsëritja e këngës nga konkurrentët ishte vërtet e veçantë. Ato janë na emocionuan jo vetëm me performancën e tyre në skenë, por edhe me historitë personale që na treguan. Ne do të ndajemi këtu, ju vazhdoni të qëndroni në Vision Plus.